Aia deklarat Amerikanit i engacmoj. Si është e mundshme që në 99 në prill të maj 1999 të deklaroj UÇK Fatos Nano Ibrahim Rugova. Fa me na dhon përgjigje. Është kogja një kontrast i madh. Kontrast shumë i madh. Shumë i madh. Dhe pikërisht kjo ndarja për cilën unë insistoja me atë mendimin tim që kjo, këto tri forca politike, subjekte, ushtarake, politike, kulturore, gjitha aspekteve, përderisa këto nuk janë bashk, ishte kua bombardimeve të NATO-s, dhe State Departamentet Amerikanë, se këtë umi ishte në kuadrët e State Departamentet Amerikanë, e kanë të shënuar se këto tri subjekte përderisa nuk janë bashk, dhe unë, këto janë kryesore, do e kemi të vështirë. Dhe kjo ka, me di, po e them, me një rezervë, me një jo frikë, po kjo po vazhdo nësat. Fatkesisht. Kjo, këto që e ka thonë ti 99-ën, po flasë për mu, është larkë pamësie jotja. Se, jo, unë po e thamë, nuk po e thuti. Po këpëte, unë ta di më destinë, që s'mun është me e thonë ti, po po ta thamunë. Që në kohën kërë e ke thonë ti këto, ka qenë një polarizim i skajshëm, i kaos luftës, i kaos e rrugës. Edhe jashpër ndoshta. E, për jashpër që e dhe që vazhdo në sot aty këtu kaksi farkimesh, dhe mund ti ke pas qef mi pa bashk. Edhe krahën e Shqipëris që na e dim kretina ka jena furnizu, besa ka kemik, kur kemi pas nevoj. Dhe mund ti ke po bashk tri subjekte, jashtë zakonisht vendimtare për lirin që unë ti sot egzojmë, bojmë muhabet. Kje për mosht e jashtë zakonshme mendim jëtë larkë pamës për flasë. Shumë për e cëmëj. Ishte për po. Po, e përmenë dhe Rugovën, po më interesën pak vepra e Jusuf Gërvalës për Rugovën, diçka është interesantë që kje pjesa a ma spjegën. Po... Kje gjithë e këtë libën? Librin e gjeta zakonisht... Po bërë fjallë për cili libër për shikus me dit? Për librin kryesor ka një usha... So rëzë jo këtë titulli? Jo, është e rëndësishme ka një usha të verdha. Ishte një libër me poezi e vite 70-ta. E Jusuf Gërvalës. Jusuf Gërvalës. Dhe pasi që mu biblioteka me ofër rrëth 5.000 libra, në Glarevu dëgjë, une pas lufte beja përpjekje që të bleja libra dhe arrita diku 2000 tituj tash që i kam, po në pazar kjereve, ose të rrugën Tiran Lana, aty në qender Tiranës, blej libra djetër, cilat kushtojnë shumë lirë, dhe me një shumë të pak të shë e marë, Jusuf Gërvalës, dhe rrugës në shpi e shletoj dhe e gjej Jusuf Gërvalë ja kushtën kritikut ton Ibrahim Rugova. Edhe ishte nduket... Vepra ishte kushtuar Ibrahim Rugovës. Vepra e Jusuf Gërvalës kushtuar Rugovës. Dhe shë ishte me shkrim të ti dhe në nëshkrimi dhe ishte korrekt 1978. Dhe me thonë ishte. Ka në për pazar të kjerë, ose jo vetëm pazar, po libra djetër kushitën njerës që ja dedikon njerësve. Libre jemi ose yti që i autori shumë libra mund gjendet në për treg, po kjo më la për shtypje, si kurse libri i u këshin hotit kushtuar Pajazit Nushit, ose libri profesorit të ndëruar Agim Vinca kushtuar poetit Alipo Drimja, libri i Mynevere Shuteriqit, Bashortës dhe Mitër Shuteriqit kushtuar familjes Musaraj, Shefqet Musaraj. Dhe me thonë, ka shumë që unë i kam prontimen, sepse i kam ble rasisht për të interesu. Dhe tash, kjo liber, pak më shkaktoj dhe problem, kure postova bera publike. Publike, pse gjindet një liber i tjilë? Një shkrimtar, botuësi... Pse gjindet në tërek? Në tërek? Në veturë, pazar të i rëvlo. I pëtë që persona, jo s'ja ka dhuru, jo nuk ka unë i kujdeshëm, një nga publicistët, shkrimtarët, botuësi i librit tim me tregime, Abdullah Zeneli më tha, në një bisedë lirshëm, më tha,
Po ka mundësi e ndërë, tha si nuk ja ka dhuru, sepse ai natë ku u largu. Jusuf Gërvala u largu dhe i u ratis në Gjermani. Dijet përmes, duket përmes Turqis, apo nuk jam i saktë, dhe më thonë vitin 1978. Dhe më thonë, e ka nënshkru, po nuk ja ka dhuru. Dhe ajo pas një kohë, është gjendë, diku, dhe është, librin tim. Është një person i përgjithë, shumë në jone, në dhe më falë nëse po gëvoj. Po, po. Unë nëse kësha gjithë, me dedikim për rrugovën, unë e kësha që të familje. Unë e kësha që në vend. E ka menduat, e. Po shumë, jo, nuk po thëmë ty në këtë rast, jo, a, a i pari që i ka rëndurë, po thëmë. A, e, si që, te librat e vjetër. Se ti më zga po me që, ti ki një farloj suveniri, po, që e, jo, ti bili familjes me thonë, ti asë mos hajdi me marë këtë farë mobil. Pa ti që i ka rëndurë të farë, se ti e ke blevë lirën, a përshë, ti e ke blevë. Absolutisht, edhe une i ju kam gëzu, po në një farë njëre. Kur është fjallë atë personaliteti që pyte për Ibrahim Rugovën, dhe a i ka qenë punëtori Institutet Albanologjik, pak e njohin veprat e ti, shumë pak, fatkecisht shumë pak. Dhe në një, si të themi, sondaj, po i thënë një sondaj, ose një loj... Matje. Matje, shumë mire, dhe. Matje, kam pyet shumë mësim dhënës profesor, të letërsisht, jo të gjumës, se gjumës... Ka dalime aty, shumë, ka dalime, edhe shumë pak e njuhin veprën e ti. Dhe kjo me brengos për shkak se... Punëtorët e institutet albanologjik të vitëv 70-80, të vitëv 70-80, kanë qenë më të përkushtuar, për shambull, doktor Ibrahim Rugova, profesor Recep Qosja, dhe gjitha veprat që i kishte, këta ishin dy, si të themi, kolos të letërsis, njohës më të mirë, historian dhe kritik letërar, dhe shumë përkushtuar.